Do të diskutojmë mbi zhvillimet e fundit, e kur jemi tek zhvillimet e fundit, takimi i mbajtur në Beograd, mbetet zhvillimi kryesor, ndërsa këtë zhvillim për botën e sërbe, të cilën po e proklamojnë shteti sërb dhe antarë tjerë të cilët janë aty ofër, e keni përmendur shumë herët në emisionin tonë Kosova Today. Realisht atëherë ishte vetëm një ide, ndërsa sot është një realitet. Por çfarë ka ndryshuar prej atij momenti deri sot në perspektivën e zhvillimit ngjarjeve në vendin tonë? Kron, duhet me cekt që pa dyshim ajo që e kem thonë ma heret, tani po jetësohet dhe po bëhet realitet. Jo, me ndonjë se po jetësohet bota sërbe. Po, qëllimi është i realizimit të teritorit të qliruar dhe të pavarur të Serbis dhe popullit sërbë. Dhe qka përmbon në aspekt në geografik këtë teritorë? Këtë teritorë përmbon sot Serbin me krahinën e saj Vojvodinën, një pjesë të teritorit të Bosnjë-Hercegovinës, i cili njihet si Republika Sërbska, dhe në kuadrë të kësaj është futur edhe vetë Kosova, si teritor i Serbis dhe i Serbve. O thua një krejt Kosova, Veriu apo krejt Kosova? Jo, komplet Kosova, pasi që në vetë preambula e kushtetutës Republikës Serbis e parasheh Kosovën, që nga koha e kryeministit apo prezidentit Koshtunica e ka futur në preambul se Kosova është pjesë integrale krahin, integrale e pandashme e Serbis. Pra, teritor i cili është në aktin më të lartë juridik të Republikës e Serbis. Dhe sot e kemi një realitet ku është jetësuar edhe ideja, platforma e kësaj Serbie, pra me Republika Sërbskan dhe Kosovën. Në të, por këta nuk e kanë... Pra, këta kanë bërë një platformë, ku shihet edhe si do të duket funksionimi? Po, pa tjetër, sepse këta po e quajnë si një konfederat me vullnet të popullit e tjerë e tjerë, por që këta nuk do të ndalin vetëm në këto tri teritore, sepse kanë synime edhe të futjes e tyre edhe në Maltëzi dhe në Maqedoni. Por ajo është faza e dytë. Faza e parë është platforma e krijuar dhe e shpallur zyrtarisht të cilën e bën. Po, tash faza e parë përfshin vetëm krijimin e platformës, por jo ndonjë ndërmarrje në teren. Jo dhe ndërmarrje, kron, sepse Republika Srpska vetëm se është deklaruar institucionet e Republika Srpskas se nuk i njohin më, nuk i njohin dhe nuk i respektojnë vendimet e Federatës Bosnjë-Hercegovinës, duke u nisur nga gjykatat, policia, arsimi, shëndetësia dhe të ndryshme. Në tash çfarë do të ndodhë? Tani, ne kemë thonë këto javën e kaluar. Hapi parë drejtë ndarjes demokratike, vetëm se është shfrytzuar ai gjoker nga serbët. Po, dhe tani pritet se do diku me 15 qëshore ka një seans gjytësore në Sarajevë, në Federatën Bosnjë-Hercegovinës për korupcion edhe krim të organizumë. Dhe a i du të paracitet para këtyne organeve ligjvënse atje, pra në gjykatë. Po që deklarimi ti i fundit është se a i nuk i njef këto institucione dhe i njef vetëm institucionin legislativ mbrenda Republikës. Dhe mos paracitja ati në gjykatë, a do të thështë se do të lëshojë një urdhër arrest për te? Po pa tjetër, ajo është papi rrallës. Në këtë moment, qka do të thëtë lëshimi i urdhër arrestit për dodikun dhe eksistencën e komplet bosës? Po këtu është qelësi asajtë të cilën e kemë paralajmru gjatë muajit maj, pra në rast se lëshot urdhër arrestit që do të lëshohet për do dikun, pasi që nuk po paracitet para organeve drejtsis, a i ose do të arrestohet nga organet federative të Bosnjë-Hercegovinës, ose do të duhej ta lëshonte vendin. Por unë lërsoj se a i ma përpara do të arrestohet, se sa do të lejojnë ta lëshoj Republika Srpska apo Bosnjë-Hercegovinë. Por patëm edhe një lëvizit të makinerisë ushtarake cila u vrejtë sidomos në Sarajevë. Qëfar ishtë ajë spektakl? Ku i kushtohet? I kushtohet pikërisht? Do të lëshohet për
i kushtohet, kërkoj ndjes, i kushtohet pikërisht këtij hipoteze, pra një farë lloj paralajmërimi që unë nuk i njoh institucion dhe e kam fuqinë të mos i njoh ato institucione, apo është një lloj mos më arrestoni sepse pastaj do të pasoj kjo. Shikoni, këtu kemi një ekspozim të dy anshëm të forcave ushtarake, tani paradat e ndryshme që i mban Dodiku mbrana Republika Srpska me njësi të ndryshme policore, speciale, por edhe në anën tjetër kemi një ekspozim dhe import të mjaftushëm, po them, të armatimit nga vetë sfori tani, institucioni ushtarak i NATO-s mbrenda... Pra, po, mbrenda, po armatosët Bosnia. Po, po, në dyonë. Po armatosët Republika Srpska dhe Bosnia mbrenda sajtë. Si qysh po armatosët Serbia me një anë edhe Kosova në anën tjetër. Dhe si do të shkoj epilogu? Do të kemë, si që kemë thonë... Ne të mundohemi të athjeshtësojmë në kontekstin e gjyllës që të në të pesim. Po vjen keq që po më duhet disa herë me e citu vetë vetën, që s'është mirë. Por vërtet... Po nuk është askes nëse ka dalja jo. Po realisht po, sepse ne kemë thonë edhe maheret, e kemë paralajmëruar që gjithë shka do të filloj nga Republika Srpska dhe do të bartet deri në... Në aspektin kohorë, si është e këta? Në aspektin kohorë do të ka fillu me fundin e majit. Na e patëm një rezolut të OKB-s për Srebrenicën, e patëm një vrazje makabre në Beograd, të vllaut të zëvendës presidentit të Federatës Bosnjë e Hercegovinës, nga grupet kriminale të Vučićit, midis Beogradit. E cila u aludua se ishte e rastësishme, por po del që nuk është e tillë. Ka rastësi, kur gjo. Tani kem incidentin, në thonjë za, që donë të shkaktoj Dodiku me arestimin e ti, ose me tregimin, me ekspozimin e ti se është i paprekshmi, i mbrenda Bosnjë e Hercegovinës, kjo do të ndezë gjithë shka dhe motorët mbrenda Republika Srpska, dhe këtu do të filloj i tëraj konflikt. Por sa ka potencial që mbrenda një periudhe ka shkur të përfshijet në një konflikt Republika Srpska dhe pastaj të agravoj minjar konflikti edhe në jug në Kosovë? Deri në muajin shkurt të 2025-ës, konflikti Republika Srpska, Bosnjë e Hercegovinë, Serbi, Kosovë do të marrin fund. Deri në shkurt 2025? Deri në shkurt të vitit 2025, gjithë shka ky teritor duhet me qenë i qetë. Do të thotë ne i kemi edhe 8 muaj para vetës. Mbrenda 8 muajve duhet me u kry kjo pun komplet mbrenda teritorit të Balkanit Perëndimor. Shka do të që shpërthimi një lufte, rjedha asaj komplet, ndryshimi rjedhave gjeopolitike edhe përfundimi për qëta fatkohër, 8 muaj. Sakt. Dhe kush mendojnë se të t'jen aktarët kryesor në këtë luftë? Aktarët kryesor do të jenë ambicia serbe për të ushtrirë në Balkan për krimin e një shteti Serb para ati të shtetit shqiptar, që po duket se po mëton të kryohet, edhe me zgjedhjet e fundit në Maqedoni, influenca ruse dhe serbe ka ra, sepse faktori shqiptar atje e ka mbajt gjallat. Po, por presidentja Maqedonis deklarohet e atë ultranacionaliste Maqedone. Ajo është qelësi i vetëm që mund të implikoj Serbin për ambicje të më të tjeshme mbrenda Maqedonisë. Po, sepse në këtë moment, na po flasim për rritje në influencës serbe, me se cilin person që kemi qenë këtu në Maqedonin, ndërsa ju thoni se tani ka ra, me këtë presidente, e cila është ultranacionaliste pro-serbe, pro-ruse. Ekzekutivi i vendit është qeveria. Nuk është presidenti apo presidenca. Është qeveria, është ekzekutivi i vendit. Vetëm në rast të luftës, në rast lufte, komandant i forcave të armatosura, në pas të kushtetutës e vendit, edhe të Maqedonisë, edhe të Kosovës, edhe të Serbisë, është presidenti apo presidentja. Deri në aktin e një agresioni ushtarak, qeveria është mandatare e menaxhimit të shtetit. Pra, presidentja apo presidentja, sa do që mëtojnë me lëviz për para, me ndo një agend e kanë të pamundun përshka këtë qeveris, e cilë është edhe bugjetuese apo bugjetoria e shtetit. Pra, i ka financat, i ka legislativin, i ka ekzekutivin.
Dhe këtu presidenti apo prezidencia është vetëm person protokolar. Pret dhe përcjell delegacione. Po. Ekzekutiv nuk është. A, në këtë rast. Përveç në Serbi që është shtet gjysëm presidencial. Po, tash po flasim për situatën përgjithësi edhe po ndalemi pak në veçantitë e Kosova. Ne e dim se në bazë marrëveshjes Kumanovës, forcat të huaja, artilleri ushtarake, aviacion e tjerë, nuk guxojnë ta sulmojnë Kosovën. Mirë po, në anën tjetër e Kush po... Kush nuk guxon? Po, është në protektoratin e KFOR, po ta përfundoj pyetjen. Okay. Mirë po, në anën tjetër e pamë edhe incidentin e Banjës. Do të thotë, në qoftë se do të kemi një krisje të situatës në vendin tonë, do të ishte situatë cila kriset apo prishet nga një ushtri, apo nga grupe paramilitare të cilat do të inkuadroheshin në vendin tonë për mes pikave të ndryshme kufitare që do të mund kalani nga veriu. Skenari i Kosovës është ky, edhe është nështë ekskluziv për mediumin e juj. I kemi 2 minuta ekskluziv. Është paraqitja një skenari apo krimi i një skenari të një panda dyshit brenda enklavave të Kosovës, të cilat... është duke u punuar në të. Të cilat do t'ju jipët shkak ushtrisë së Serbisë të futet në Kosovë për mbrojtjen e popullatës serbe. Kjo do të duhej dhe do të jetë, si pas analizave të mija, do të jetë preteksti apo precedenti. Me këtë akt të futjes së forcave ushtarake të Serbisë në Kosovë, do të shkelet marveshja e Kumanovës. Shkelja e marveshjes Kumanovës është akti agresor i ushtrisë së Serbisë ndaj ushtrisë së NATO-s dhe jo të Kosovës, sepse teritorin e Republikës Kosovës nën protektorat e jem ende protektoratin NATO-s. Apo? Tani, ajo nuk është agresion ndaj Kosovës, edhe pse është, por ligjërisht, në bazë të dokumentit të marrëveshjes së Kumanovës, është agresion ndaj ushtrisë së NATO-s. Dhe këtu hapet porta e Pandorës. Pra, e çka përfshin porta e Pandorës? Shikoni, kërën duhet me thonë edhe diçka. Tër ky armatim që po vije dhe po zgjatet misioni i shembull KFOR-it gjerman, KFOR-it amerikan, italian, turk, të gjithëve. Dhe tër ky armatim i ardhur, o ku do të përdoret ky armatim? Ky armatim nuk është për Kosovën. Ky armatim nuk është për i dedikuar për brenda territorit të Kosovës të përdoret. Ky armatim është i destinuar për të futur me të në Serbi. Do thotë KFOR-i po bëhet gati ta pushtojë. Të gjitha shtetet aleate të Paktit Veriatlantik të NATO-s, të cilat janë me ushtar, me baza ushtarake në Kosovë, janë gati për të futur në Serbi. Kjo është analiza ime dhe kjo do të duhej të del deri në fund të vitit. O, kjo është hera e dytë, po është një titull i çuditët gazetari, jam prapë i çuditur nga kjo analize jotja, dhe jo mendoni që deri në fund vitit trupat e KFOR-it do t'jenë brenda Serbisë. Ballkani Perëndimor qetësohet vetëm me mbylljen e bazës së spionazhit rus në Nish. Dhe caku kryesor i paktit veriatlantik të NATO-s është baza e Nishit. Por kjo është caku kryesor. Pra kjo është kutia Pandorës. Kjo është. Mirë, atëherë, kjo është të rasaj përket kësaj bisede, realisht do të presim, do të kapemi për fjallë dhe do të shohim se cila do të jenë zhvillimet, kemi pasë shumë parashikimet sakta, shpresojmë që se cili parashikimi cili dëmton shëqërinë Kosovarët mos jetë i sakt, e ndërsa juve mirë presim në studio prap të hanën arshë, Marianet, falënderit shumë. Ishte knasi, është mirë paralajmërimi, nëse marrin qytetarët dhe shikuesit blasfemia apo hipotetizëm, atëherë kërkojnë ndjesë. Miru pafshim. Faleminderit shumë, shkëputemi me pak marketing dhe kthehemi me diçka krejt tjetër në vazhdim.